Komuna e Ferizajt ka nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me Odën Ekonomike të Kosovës. Ferizajt do të jetë qendra ballkanike ku do të bëhet certifikimi i produkteve për tërë regionin si dhe për tërë Ballkanin Perëndimor. Një qendër e tillë është e vetme në Kosovë. Nënkryetari i komunës Lulzim Aliu ka treguar se përveç që prodhuesit do të përfitojnë, përfitues do të jenë edhe qytetarët që nuk kanë kryer ndonjë shkollim. Përmes trajnimit do të certifikohen si njohës të fushës së caktuar. Kemi realizuar një marrëveshje për cilën kemi negociuar që disa kohë me Odën Ekonomike të Kosovës për një lloj të trajnimeve dhe certifikimeve që është e veçantë. Kemi post fat që kemi post këtë komunikim të hershëm dhe është për të falendruar shumë Odën Ekonomike, gjithsesisht udhëheqësin e saj, zotin Lulzim Rafuna, i cili ka përzgjedh dhe nuk në ka injoru si qytet dhe ka vendosë që Ferizaj me qenë i vetmi qytet në Kosovë dhe në rajon, i cili do të ketë këtë lloj të shërbimeve që i ofrohet qytetit tonë. Bashkëpunimi ka qenë prej fillimit, po ka qenë vështërsia që Oda Ekonomike me fitu këtë betejë me të gjitha odat ekonomike që janë në regionin, gjithsesi në Ballkanin Perëndimor. Dhe Oda Ekonomike e Kosovës e ka fitu këtë betejë dhe e ka fitu të drejtën që në Kosovë të hapet një qendër e trajnimeve dhe e certifikimeve të produkteve që është shumë e rëndësishme. Ndoshta qytetarët kështu thjesht të rëndon nuk e din peshën e këtij lloj shërbime që ofrohet, po ata që mirën me prodhim e din që certifikimi i një produkti që prodhohet në Kosovë, Maqedoni për shembull, Malzi, Serbi e gjetju, duhet me qenë i certifikuar me standarde evropiane që me pas të drejtën e shitjes në Evropë. Dhe sa për ilustrim, për shembull, kom pas informatën që njëvon e kaluar një certifikimi një produkti që është dorë dikush më orë prej shteteve të Evropës për me certifiku, i ka kushtu biznesit i kun 30-40 mijë euro. Ndërsa, për mes këti shërbimi që kemi me vonë këtu, në Ferizaj, këtë shërbim mund tjetë në vlera minimale, ndoshta, krejtë dhe papagis fare. Dhe do më thonë është një përfitim i jashtëzakonshëm. E para, që kujtoj që është më e rëndësishme për gjithëve. E dyta, për mes këti shërbimi, për cilën ne jemi marrë vesh, kanë mu bërë dhe trajnime të kategorisë së punëtorëve të cilët nuk trajtohen në asnjë institucion tjetër të Kosovës. Është trajnimi dhe certifikimi i punëtorëve të cilët nuk kanë kryer një shkollë profesionale, po janë zanatli. Për shembull, po morën një murator i cili ka mund të kryej secilën do shkollë të mesme, ose një punëtor i ujësielësit, ose në gjashëm, do mund që kanë një punë me një zanat, ata nuk kanë një certifikat e cila, kur të konkurën dikon, e dëshmon që është murator, që është mjeshtër i ujit, që është mjeshtër i instalimeve në grujës, për shemëll, ose në gjashëm, që fa këto profesionet që janë. Për mes kësaj, do mund ka më bon trajnime, ka me qenë një loj shkollë që tash edhe në me ligjet e Kosovës që është shkollë duale, që është për te shkollës mesme edhe nuk është universitare. Edhe tash përmes kësojna, të bëvon, se cili punëtor ka të drejt me shku, me morë një trajnim, edhe me morë në bazë dijes që e ka, me morë një certifikat e cili dëshmon që ai punëtor është me këtë lloj zanati. Dhe kjo certifikat që e lëshojnë këtë qendër, për cilën i me morë vesh me bo në grime të Rizaj, shërben dhe mund të, dhe është e vlerëshme në krejt Evropën. Dhe kjo përbesoj që është një prej sukseseve të jashtëzakonshme. Tani, ju vetëm edhe të zanatlin, po për shembull, ata kanë përmend që në kuadër të shërbimeve që janë, kanë me pas edhe certifikime edhe për menaxhera, që po ashtu është një prej të lashëve. Se deri tash për shembull kushdo që do me punësu dikon, qoftë në institucionet shtetërore, qoftë ato private, në CV-n e vet sigurisht e ka që ka menaxhu dikon një punë, një organizatë ose me një kompani, po me që thatë, kur ta ka që për një qendër e tillë që është ndërkombëtare, me pas një certifikat që ti je i aftë dhe din me menaxhu, ajo kontratë, ajo certifikat është e vlerëshme dhe sigurisht që kam ndihmu shumë punëtor pasaj edhe te niveli i pagave, qoftë në sektorin privat, qoftë publik, qoftë kudo në botë që në Evropë që ai punëtor pretendon për me punu.
Komuna e Ferizajt e ka caktuar një qendër për këtë në Grejme, e cila u ndërtua ka herë, por që nuk ishte funksionale. Ndërsa për këtë projekt, komuna nuk ka investuar fare buxhet. Më së voni do të nisë funksionalizimin vitin e ardhshëm. Marrëveshjen që kemi bërë me Udën Ekonomike, gjithsesi me forumin investiv të udave ekonomike të Ballkanit Perëndimor, nuk është realizim që kemi bërë Uda Ekonomike si e veçantë. Po Uda Ekonomike e Kosovës, gjithsesi kryetori Sol Lulzim Rafuna, tash është kryetor i gjitha udave ekonomike të Ballkanit Perëndimor. Domethënë është një grup ndërkombëtar ballkanik. Dhe komunikimin me këta e kemi pas që nda me shfrytzu, mjavon në shfrytzim, një objekt që tashmë veç e kemi ndërtu. Është në Grimet e Ferizaj, po ashtu ajo ka qenë një qendër e trajnimeve për bizneset vetëm të prodhimeve të drurit, po e cila nuk ka funksionuar që dikon po i bie 8 vite. Dhe në përpjekje tona që atë qendër me funksionalizu, mi adhon frimën për çka dhe është ndërtu, kemi arrit komunikimin me Udën Ekonomike, që tash është përfaqësuese tash e këtë udave të Ballkanit, që me shfrytzu atë hapësirë, me modifiku për nevojat veta, edhe me shfrytzu që tash kjo, kur kam e startu sakt, kjo vorë tash prej procedurave të mërështive të udave ekonomike të Ballkanit Perëndimor. Një qendër si kjo e cila u vendos të bëhet në Ferizaj ishte planifikuar të ndërtohej në Serbi, por fal angazhimet të Udës Ekonomike, kjo nuk u bë.